Policia kufitare shqiptare ka zhvilluar një trajnim me njësinë amerikane hetimore jashtë vendit. Lajmin e ka bërë të ditur Ambasada e SBA-s në Tiranë përmes një postimi në rrjetin social X, ndërsa ka ndarë pamje nga një trajnim i zhvilluar së fundmi mes policisë kufitare shqiptare me njësinë amerikane hetimore jashtë vendit. Ambasada thekson se trajnimi i specializuar u përqendrua në teknikat praktike për zbulimin e dokumenteve të paligjshme dhe forcimin e aftësive të vlerësimit të riskut. Mëtej, në njoftim, ambasada shton se duke përforcuar bashkëpunimin dhe ekspertizën, do të arrijnë të mbrojnë kufijtë dhe sigurinë kombëtare. Njësia jonë hetimore jashtë vendit përfundoi së fundmi një trajnim të specializuar me policinë kufitare shqiptare, duke u përqendruar në teknikat praktike për zbulimin e dokumenteve të paligjshme dhe forcimin e aftësive të vlerësimit të riskut. Duke rritur ekspertizën dhe bashkëpunimin ton, ne vazhdojmë të përforcojmë përpjekjet tona të përbashkëta kundër kërcënimeve ndërkufitare dhe mbetemi të përkushtuar për të mbrojtur kufijtë tanë dhe sigurinë kombëtare, thuhet në njoftim. SBA dhe Shqipëria kanë vijuar një bashkëpunim në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar.